Apo i pëlqen ambienti këtu? Edhe mu, gjithçka po funksionon shumë mirë, por nuk ka qenë gjithmonë kështu. Përpara e kisha një shtyp shkollë të vogël, klasike, me mjete të vjetra. Sado që doja me punu, nuk kisha mundësi me prodhu më shumë, e kërkesat e klientëve rriteshin për çdo ditë. Për këtë arsye vendosa të kërkoj një partner për biznesin tim. E ProCredit Banka ishte partneri më i besueshëm, jo vetëm në kredi, por edhe në deponim të thyrave të përditshme. Zgjero biznesin tënd me kredit për biznes deri në 10 vjet dhe zgjedh ProCredit Bankën si partnerin tënd të biznesit. Gjithashtu, shfrytëzoni dhe shërbime tjera siç janë transfertet, mbi tërheqjet dhe kartelat tona bankare të pranuara ndërkombëtarisht. Tash, biznesi im zhvillohet me sukses. ProCredit Bank, partneri juaj për biznes.